Në vijim të aksioneve të Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit për gjatë vijës bregdetare, ditën e sotme janë prishur edhe disa kabina pushimi të ndërtuara pranë zonës së plazhit të Golemit që në vitet 60. Pak javë më parë nga bashkia u mor vendimi për shembjen e tyre. Vetëm 50 metra larg detit, në këto kabina jetonin me qira 12 familje që ishin vendosur aty prej 30 vitesh. Vetë banorët thonë se kanë bërë investime gjatë këtyre viteve dhe shembja po kryhet pa marrë parasysh kërkesat e tyre. Ka 30 vjet që banojmë aty. Po. Edhe i kemi qenë kontaktues të rregull me pagesë qajras. Ne bëhemi me këto moris tu bëhemi rreth 12 familje. Gjithë kampi këtu. Edhe këto çka kanë bërë? Nuk na ka dhënë urdhin me fjalë të prishjes që ka rënë tërmeti, po e kanë dhënë sot me fjalë atë datë që kanë sjellur këto para një jave. Edhe thotë do ju fusim me qira 120.000 lekë. Tre familje ku do shkojnë 120.000 lekë? Me bonus qira. Tani kjo është absurde që po bën kryetari bashkisë. Ne kërkojmë t'ja lirojmë zotërisë, na hapi çersa, të futemi në shtëpi, të fusim mallin, siç do e shikoni vetë që jeni ashtu, edhe të marri atë që duhet për ta ndërtuar. Se ato e marrin për ndërtim, nuk e marrin për shesh lulje. Po letër neve nuk na ka ardhur që është DS4. Kjo është gjithë loja tani që po bëhet. Mund të ndërtojnë vet. Hotel. Palat, me ikin e fjalët tani. Nuk e di çfarë të duan ata mund të bëjnë. Por të kemi 30 vjet këtu dhe mbas 30 vitesh ata të vinë dhe të thotë për 3 ditë ikni. E kupton që ne në 30 vjet ato gabina i kemi gjetur cop. Pa dyer, pa dritare, pa banja. Banjat, ai e di shumë që kanë qenë banja publike dhe ne i kemi ndërtuar vetë. Okej, na sonë për 6 muaj, do na kishin bërë nderin më të matë, na kishin hequr për 6 muaj. Po të më lënë 30 vjetë dhe të me heqi sot në mënyrë leckash, është shumë gabim. Le të vi bashkia dhe kryetari bashkisë që nuk e di kush është, se kam parë ndonjëherë fytyrën, të më thotë, do të heq për arsye të këti projekti apo plani që është bërë në këtë zonë. Do me thënë, unë në këtë zonë do të heq gabina sepse kam bërë këtë projekt, lulishte. Palat, sa nuk mund të mendoj unë për atë se s'mund të bëj ai? Unë mendoj që ai do bëj hotel. Ndërkohë, bashkia Kavaj bën me dije se këto kabina janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019 dhe përbojnë rrezik, prandaj edhe po shomben. Ledjo Hysa, drejtori i shërbimeve në bashkinë e Kavajës, shpreh se banorët do trajtohen ndërkaq me bonus qiraje. Ka ardhur vendim nga instituti që janë për të shembur si banesa, sepse nuk janë të banueshme për momentin. Tani, po vinë specialistat, kanë ardhë edhe përfaqësuesit e IKMT-së Tiranës, kanë bërë verifikimin, kanë ardhë përfaqësuesit e bashkisë, IKMT-ja Kavajës, që do bëhet shemja objekteve. Atëherë është marrë një vendim me sa di me Këshillin Bashkiak që të gjithë banorët do kenë bonus qiraje deri në sistemin. Në aksionin e sotëm kanë qenë në gatishmëri shumë efektiv të policisë. Bashkia ka njoftuar vetëm për shëmbjen e këtyre gabinave, por pa bërë me dije se si do të shfrytëzohet territori që mbetet bosh në vijim.